Pare se të filloj me videon, do juftoj e të abonoshit në kanalin ton, thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një uftimet e videove tona më të reja. Falimin derit! Ja se të shduk një vjami në barku dhe barku në varur pas të 20-ave vetëm duke pyrë të pje e mëngjes. Nëse jeni mi 20 vjeqë, mund të keni venëre se është e lehte për të shtuar në peshë se sa për ta unë burat të. Ndryshime në mënyrën e të ngrunit, aktivitetin fizikë, hormonet dhe se si trupi ruan rëndhjamin, të gjitha këto faktor lua një rol në shtimin ose në rënjën e peshës. Ja disa hapat të thjeshtë që duhet të nërmerëni për të rënë nga pesha. Konsumoni më shumë fruta dhe perime. Bushen një piadën me fruta dhe perime, këto produkte kanë më shumë lëndushqyese dhe më pak ndyra se kalori nga produktet e mishit, produktet e bulmetit, drithrat dhe gjithashtu ju ngopin me lehte. Mos e anashkaloni mëngjesi. Ekspert të rekomandojnë një vakt të shëndecëm për mëngjes, si bulgur ose tost me fruta. Kjo ju ndihmon të shmangni urinë e paradites dhe të mos konsumoni gjyrat të pashëndecme ose të ateproni me vaktin e drekës. Vaktet e lehta qdo pak orë ju ndihmojnë të mba një oreksin në kontrol gjatë gjithë ditës. Hani më pak në vaktin e darkës. Nëse i merë një shumicën e kalorive në vaktin e darkës, para orës 3 dhe para orës ditës, dhe të humbis një më shumë më peshë, se sa nëse anë një vakt të bolë që më vojë. Por gjëja me rëndësishme është të, të hani dhe jo gjithë mund të ambush një barë kumë plotë. Gatua një vaktet të shëndechme. Mund të merë një shumë ndyra dhe kalori ekstra nga mënyra se si gatua një ushqimi. Në mënyrë të ushqimi të skuqru se gatimi ti me gjallë pëse vaj, provoni, pjekjen, zgjerjen dhe gatimet në zgarë. Kushtojni vëmëndje ushqimit. Kur je izenë me punë të veqlit dhe jeta mund të prirën më shumë që të hani ushqimit që jeni në lëvizje ose të kryeni disa dhe tyra njerës gjatë një vakti. Por, predispozitat janë më të larta që të teproni me ushqimet dhe të ndjeni shumë më shumë të uritur dhe nuk fokusoheni të ushqimi. Hani ulur dhe mbajni vëmëndjen të pjata, jo dhe televizori ose telefoni. Kjo ndihmon trurin të kuptoj se është duke ngrë në sasin e duhur të ushqimit që keni nevoj në organizëm. Qëndroni lark pjeve të gazuara. Pje të gazuara dhe me sheqeri zvëndësoni me ujë ose lëngje me zero kalori. Pje të ëmbla ka në më shumë sheqer të shtuar duke u shkaktuar shtim në pesh dhe rritje të rezikut të zhvillimit të diabetit. Kufizoni pje të alkolike. Barku i madhë nuk shkaktojt vetëm nga alkoli, një gotë birë ose verë për marrëth 150 kalori, të cilat vazhdojnë të dështojnë nëse pjenë shumë më shpesh. Plus alkoli ushton urin, pra ndaj mund të, të pruni me ushqime nëse shoqeroni me alkoli. Gjeni aktivitetin fizik. Me punës në zyrë, ullotimeve dhe aktiviteteve familjare, shumë 20 vjeqarë zakonisht nuk ka në shumë kohë të lirë për të bërë ushtrime fizike, por është shumë e rëndësishme për peshen dhe shëndetin në përgjithsi të kryeni të paktën 2 ore gjusë aktivitet fizik të moderuar gjatë javës. Kryoni muskuj Njështë dhe zakonisht filloj të umbasin muskujt pas moshës 20 vjeqë, si do mos grat pas fazës e menopauzës. Duke që nëse muskujt djegin më shumë kalori e së dhjam, kjo shkakton nga dalësim të metabolizme dhe vështirësi për të rënë në peshë ushtrimet e forcës, ngritja e peshës, ose push-ups, ose skuat, dyherë në javë ju ndihmojnë në të mbani muskuj. Relaxoni, mosu stresoni. Stresi bënd që të hani shumë ushqime të pashëndechme dhe vështisoni procesin e djegjes e dhjamit në tru. Provoni jogën, frimarjen e thev, meditimin, shëtitjen ose ledzimin e një libri. Bëni gjumë të reaqën. Shumë faktorë mund të ndryhynë në gjumë pas moshës 20 vjeqe. Probleme shëndetsore, stresi i lachet me në gratë, disa njërës që nuk bëjnë në gjumë të ratëshëm, janë më të predispozuar të shtojnë në peshë. Kontrolloni tiroide. Nëse ushqeni shëndetshëm dhe kryeni aktivitet fizik të rregullt, por sigurisht nuk bini në peshë, shkaku mund të jetë edhe gjëndra tiroide. Rëth 5% e njërzve në të gjithë botën kam probleme me tiroiden, si të bos, gratë pas moshës 60 vjeqare. Përveçtimi në pesh, probleme me tiroiden mund të shkaktojnë në lodhje, dhimje të muskujve artikulacioneve dhe depresion. Gjeni më Për shumë njërës është e lehtë të umbasë shpesh bashkë me të tjerët se sa vetë mund t'i kërkoni shoku të bëni vrapë, Ndërko, herët në mëngjes mund më të shkoni në palestër mund të bashkojni në një grup të medjave sociale dhe të meren një aktivitetet të ndryshme, në mënyrë që pesha juaj dhe aktivitetet të ndihmojnë në largimin e kilogramve dhe tepër. Vështirësin aritje në këture objektiveve kanë edhe shpjegime shkencore. Për gratë, kjo grup motion nënkupto në futje në periudën e menopauzës dhe rënët të nivellit e estrogenit. Kjo i bë në gratë, më të predispozuara për të akumuluar peshë në zonën e belit, thot një studimi i fundit. Mosha është një faktor kyç në shtimin e peshës. Me kalimin e kohës, njeri u vazhdimisht masë muskulare. Pas moshës 20 vjeqare, masa muskulare njës të bjerë me të pakëtën 10% gjdo 10 vite. Humbje e masës muskulare shëqërojt në mënyrë të pashmangshme edhe me shtimin e peshës. Kjo ndodhë sepse muskujt janë ato që djegin më shumë kalori. Me këto të ndryshime madhore në organizëm, njerë ju duhet të ndryshoj pa djetër e regjimin në Nëse dëshironi të kene një trup më të fort, pas të dyzetave atër, përfitoni nga këto këshilla që do ju të regojmë në këtë video. Zgjith një karbohidratet e mira. Nëse dëshironi të umbisni në pesh, atër duhet të zgjith një karbohidratet e mira do karbohidrate gjende të, të patati e ëmbël, fasule, drithra të plota, të cilat ka nivele të ulta glicemike dhe mbajnë sheqeri në nivele të qëndrueshme. Thjerëzat, orizizi dhe tërshëra janë gjithashtu të rekomanduara. Aktiviteti fizik i fokusuar të fuqia do ju ndihmoj për një peshë më të mirë. Ecija pas të dyzetave nuk është një aktivitet fizik i mjaftueshëm përpiquni të shkoni në palestër më shpesh dhe bëni ushtrime që synojnë të rikthejnë në forcën dhe fuqinë muskulare. Pijet e duhura Pas të dyzetave duhet i thoni lam mirë pijeve të gazuara dhe të mbëlsuara. Nëse ju pëlqenjë në lëngjet me gaz, pini uj me gaz dhe shtoni pak lëngje portokalli ose rushe për më shumë më shihe. Kalorit duhet jenë të ekolibruara, për qëndronit të ngrënje e vakteve të pasur me protein, drithra të plota dhe perimet. Kujdes me darkën dhe sigura unë që ajo të jetë e lehtë. Nëse keni neps për më shumë, shuajeni ato me kokra rrushi të cilat plotësojnë dhe dëshirën për diçka të ëmbël. Kokrat e rrushit të freskët janë alternativa më e mirë, sigurisht pa i pruar me sasi. Mund t'i fusni në ngrirje për më shumë freski. Merrni më shumë vitaminë D dhe kalcium. Studimet të cilat ju referohemi kanë të reguar se njerëzit që marrin të pakton një 100 njësi të vitaminës D dhe 350 mg kalcium në dit, janë më pak të shëndosh në pjesët e barku. Brokoli dhe barishtet janë të pasro me kalqiu, nërsa vitamina D e gjenit e gërpullat dhe të e e vezës. Përdojnë i proteina dhe perime, kjo dyshe ushqyës e është elbësore për shdo organ të trupin, përfqyrë të edhe muskuit. Proteina dhe perime të garantojnë e një peshtë të shëndesh me trupora, jo vetëm pas të dyzetave, por në shdo mosh. Tregoni kujdes me ëmbëlsirat, Pas të dy ave duhet të tregojë një dorë shtërnguar me të mbla, ta të shkaktoj në fryrje, dje shmërit e stomakut dhe gazra. Merë një multivitamina. Marja një multivitamine në djetë për mbush bërshloj që të ushqyese të lëndve të cilat nuk mund të meren gjatë vakteve. Disa studime thotë se një multivitamin në ditë ndihmonë në mbajtje në peshës trupore në nivellet më optimale. Pas moshës 20 vjeqare, gjithë shka duket më pak e ndërlikuar, si do mos shëruajtje fiziku Ullëntimet e fundit rëgojnë nëse mësatarisht të rriturit fitojnë në redhë një në 2 kg në vjetë gjatë moshës madhore. dhore. Mund të mos ju duket shumë për do ju bëjë që të merni edhe grumëdhimin e dhjamit të tepër. A rritja vazhduesh me peshës me këta rritë mbarazohet me shtimin e djetë dhejë në 20 kg shtejës shdo dekatë, qëfar mund të bëni për të parandaluar këtë tretë. Pas moshës 20 vjeqare duhet të trajtoheni edhe në mënyrë të njanëshme, sidomos për të reduktuar edhe kilogramët të tepër. Së pari është të rëndësishme të bëheni më të vedishëm për zgjidhje të e ushqimore dhe sa kalori i konsumoni me satarisht. Një ditar ushqimor mund tjetë një mënyrë e shkëllqyër për të abërë këtë, pasi e dhë dritë në bizakone dhe modelin tuaj për të pasur një djetë më të mirë përpiquni të kaloni disa orë në javë për të blerë ushqime dhe për të përgatitur vakte, që do ju pengoj të hani shpesh i ashtë dhe të kufizoni vendin e mi vitaminës së fundit, të cilat mund t'jenë të dëmshme. Pas si ta dëgjonit këtë video, do juftoj ati bonit like dhe ta shpërndanit atë në profilin t'uaj në mënyrë që do informohen dhe miqë të tuhë.